ti, kur gruaja është prostitut, është kurp, është e pavdershme. Nuk ka faj mona, ma nuk ka faj, se ka mësu kush se si është, por se ku di mona e ka burrin burg se vjedh popullin e vet, bashkë me monën po. Është muhabeti dhe se ta spakut kanë ditë lloj mentaliteti për tradhtina, kupton? E trajtojnë ndryshe. Neve populli thjesht kena mendimin që kush tradhton, nuk ka rëndësi mashkull femër, është kërm, është kokra e genit. Se ka asnjëherë fajin e tradhtuar, ora se tradhtuari. Fajin e ka prerë ai shkërdhata që tradhton, ai që i prish besimin familjes vet, gruas apo burrit vet. Ai është shkërdhata, ai është kërma që duhet dënuar. Po ti nuk e din, o Monika, se ku ta dish ti ato i Zoti. Po më e bukur është se tradhtari vërtet në gjithë gjën është populli shqiptar, mo jemi ne. Ne more që kemi njerëz si puna jote, akoma gjallë në rrugë, akoma vazhdojnë dhe vjedhin edhe duan marrin dhe vëmendje, edhe japi dhe vëmendje publikut, a kupton? E thrasim si opinionista. Kena ministra që vjedhin apartamente, që vjedhin lozha, që vjedhin shtetin, që shesin si do trapi, a japin kuj do trapi, i lejnë popullin pa buk, dhe tradhtari vërtet, nuk është je Monika, nuk janë këta 140 parlamentar. Tradhtarët e vërtet janë ata 20 milion shqiptar që ju dëgjojnë juve edhe sojnë e juj akoma në 2026. Ti e për kryeministër ato i Zoti. Kryeministër, ore merë seriozisht jore. Na bot kryeministër dhe na bëj Ema Andreu na bën zëvendës kryeministër, që ti bëj qefin.